të gjithë personat që kanë përfituar privatizimin e apartamenteve me kosto të ullët për mes entit komtar të banesave, nuk do të mund të ashesin për të pakten 15 vite. Qeveria ka parashikuar ndryshimin e ligjit për strehimin social, duke vendosur një ndërkushtet edhe ngrirje në e-certifikatës, por edhe në këtë rast ka një përjashtim. Kur familia për arsyet të ndryshme kërkon të ashes banesën brënda këti afati, ajo detyrohet tja shes këtë banes entit, me vlerë, jo më shumë se sa vlera me të cilën është vlerë. Ky detyrim shënohet në kartelen e pasuris të përcaktuar dhe në kontratën e lidhur me spalve, si pas depozitave të kodit civil. Pashtu, kriteret janë vendosur dhe për si përfaqen që do t'ju jepet familjeve në nevoj, në rast kur do të plotsohen kushtet e blerjes. Privatizimi i banesave, apo objekteve të kryera në fond banese është bazuar në si përfaqet e banimit të përcaktuara për normat e strehimit si pas certifikatës familjare në momentin kur i ka lindur e drejta e privatizimit për shkak të miratimit të një organi publik. Gjdo si përfaqe e përfituar mbia të norm të strehimit do të logaritet me koston aktuale të ndërtimit por kretarët e bashkive dhe drejtuesit e njësive në to janë të detyruar të publikojnë listën e familjeve që kualifikohen për strehim social. Kjo për të bërë të mundur dhe shpërndarjen e fondeve nga Ministria, por për ata që nuk plotsojnë deturimin, do të ketë gjoba. Në këtë rast, masa ndëshkimore përca këtohet 2-4 paga mujore, por edhe sa 10%, e kostos dhe si përfaqës të ndërtimit të pa përfituar.